Bismillahirrahmanirrahim. O Allah, o i gjithë më shirshmi, o më shirbersi, o fuqiploti, o mallështori, o i buti, o i hurti, o falasi. O Allah, na fal e na më shiro. Pash mallnin tate se ne e kërkojmë faljen nga ti. O Zoti qeve, Zoti tokës, Zoti i gjithësisë, o të lutna me gojë dhe me zemër me shpirt, po bëj një dua për natën e kadrit. Natën e blefshme. Nata kadrit është natë e blefshme për gjithë njerëzimin. O Allah, të lutna me gojë dhe me zemër me shpirt. Është natë që zbresin engjëjt, që zbret Xhibrili. O Allah, që ne të lutemi, të falemi, të kërkojmë ndihmë, të kërkojmë falje. Amin. O Zoti i gjithësisë, Zoti i botërave, se unë të lutem, se unë të falem ty, se unë ty të adhuroj, se ty të falenderoj. Falenderimet e mia të takojnë ty, o Allah i madhëruar. O Allah, ti e do faljen, ti më fal mua, fali gjithë besimtarët nga do që janë. Amin. O Allah, largoj armiqtë e Islamit edhe futi në rrugën e drejtë. Amin. O Allah, pastroj zemrat tona të bardha si bora. Amin. O Allah, na jep mira në këtë botë dhe në botën e hajretit, na jep më të mirat. O Allah, na fale, na mëshiro. O Zot, se ne do të kërkojmë faljen nga ti dhe ti na fal. Amin. Të lutem ty në këtë natën e kadrit, të më mëshirosh në këtë natë të blefshme, shënohen gjithë veprat tona. O Allah, lëshor afmetin tan mbi njerëzimin. Amin. O Zoti i gjithësisë, i bëj thirrje të gjithë musliman dhe muslimaneve, besimtar dhe besimtareve, për këtë natën e vlefshme, natën e kadrit, të ta gdhini ibadete, me lutje, në namaz, o Allah me dhikër, që Allah t'ja pranoj. Amin. I bëj thirrje dhe atyre që nuk falen, o Zot, që është nata e vlefshme, nata e kadrit, që ta ato ta agjirojnë këtë natë. O Allah, që ti falin gjunat e mëkatet. O Allah, të lutem ty, të adhuroj, të falenderoj, që të gjithë njerëzit për këtë natën e kadrit, kudo që jenë, o Zot, të adhurojnë me ibadete gjatë natës. Amin. Ti luten edhe ti falen. Amin. O Allah, dhe atyre që nuk janë besimtar, të kthehen në Islam, të bëjnë ibadetet. O Allah, bëj që të adhurojnë Allahun në mëngjes e në mbrëmje. Amin. O Allah, ti më udhëzove mua. O Zot, udhëzoj të gjithë njerëzit. Amin. O Zoti i gjithësisë, unë të lutem ty, unë të falem ty, unë ty të adhuroj, ty të falenderoj. O Zot, po i bëj dhe një dua për Elvis Naçin, për familjen e Elvisit. O Allah, për bamirësin e Shqipërisë, ruaj nga çdo rrezik, nga çdo smodhik. O Zot, jepi, o Allah, jepi çdo mundësi që ai ti ndihmoj të gjithë fukarin. Amin. Se po kënaqem me këtë shtëpi, o Allah, po ja nili vetin kësaj shtëpie. O Zot, Zoti i gjithësisë, Zoti im, deshi Allahu që kjo shtëpi u rregulloj dhe unë po jeni lezetin. Amin. Sa ta ketë shkruajt Allahu, amin. O Allah, na mundso të jetojmë gjithmonë të lumtur. Amin.